Tá me lendo. Ok, fal. Un direct sa dalin atu një do marrë telefonin dore. Dici do kem mesaje pa fund. Se kur bëra telefonatën, i kisha 364 mesaje të palexuara. Që më kishin ardhë në cap. Tashi nuk e di kur të shkoj, do kem vajt një një mini mi e ca. Po pa pa telefonin tjetër të punës. WhatsApp-in, duke rënë. E kam hesh fare, e kam shi fare. WhatsApp-in? Ta kam premtuar pra, po kur të dalë është. WhatsApp-in është ti, ma, apo kështu? Po ku ta kur të dalë unë kush ti më fut më mëna mi. WhatsApp është gjë më domosdoshme që mund të ke telefon. Ku janë? Po telefonat i kam shtëpi, më ka opsione të tjera. WhatsApp i kam këtu. Nuk është vetëm WhatsApp. Ke ti edhe sa dush. Jan 2-3 tjera që flet vetëm me ke Telegram. Me Wi-Fi po. Ke Telegram. Por si ja vetëm që ju kam lënë, e kam hesh gjitha rrjetet sociale të mia dhe ju kam thënë mos më i kthy asnjëj, derisa të dal vet. Po ja, skuaj baba jam pa shkruaj. Unë kam shqit Facebook-un, Instagram. Kam majtë vetëm TikTok-un. Edhe unë ati ku i kam lënë. Po nuk të rritë, e u fatë mirë, ju se ku po që më ka bloku TikTok-u mu, ma i gru. Jo, së është bloku, jo. Pa pa TikTok-u më rëmur. Rije që, s'ka pas internet. Gjusë së morën 70 vetë arrita, nuk arrita më tepër. Mu ka bloku, mi zemër. Mu ka bloku. Se kam lënë ku i TikTok-un. Nga që ke kopa që në këti. Po pra. Po, është gjatë tjetër kjo që të merë telefoni, update. Ma shqetësojt. Ma shqetësojt tjetër. Ma të tërmoj për adjurma. E ke versionin e vjetë të tjë rezikë, për në i dëllë është. Me zorë për kresë të hapëra në vina e shoqë. Me gjithë. Më sa kam këtë vajtë posta atje në Shqipëri. Që kam përëpërën. Që jam përësit nga AliExpressi. Po nga AliExpressi. Do më këtë bajtë aty. Qa ke përësit? Edhe dhe gjanësh. Po unë të gjithë lekët e TikTok-u që fitoj. Nuk i merë lekë. Nuk i merë lekë. E shfrytëzëm. Po për përësira. Unë e thamë qaj molin. AliExpress, Wish, këto që janë në përbot. E kusht të apret post në kishpia? Ne kemi post për gjithë. O klien nuk më gjova dhe herë, ke mund si i me përsojit dhe herë. Po thoja të gjithë lekët e TikTok-u që unë fitoj, unë nuk i marë, nuk i të reqë. A futër shumë, e lundë, me thana. Nuk futëm këshu lojra, nuk bëjt lojra, po më bëjt gjirat e mija që... I shpenzëm. Më hudhin, dhe më dhe... Po të hudhin, edhe po zbanë e loj, të hudhin. Edhe po zbanë e loj, si është rishë live, që asë është hudhin. Ashtu e kam unë. Kur nuk mund të... S'ke bo sfida si e? Ja, nga gjithë vite që unë kam hapë TikTok-u, unë kem bërë gjithë se 4 sfida. Që të 4 ta i kam fitur. Këshu se kom ishë vetëm, e mbaj TikTok-u vetë, edhe ato... 39.000 veta unë i kam kryu vetë, nuk i kam kryu me 39.000, i kam kryu vetë gjatë gjithë viteve, nuk kam hyrë live me asë kënd, për shumë nuk kam i mas me Albionsin, asë me ty, asë me kërkënd. Unë përgjëra të ndryshme për ditë, për shumë një ditë jap lajme, një ditë jap për shofletrat, një ditë bërë për qeshur. Që më shiko pak letrat mua, edhe delat. Hajde, hitë në e gjepë, se ku ka ku të të shikoj pa lehu? Njerë u futa me një sheik, me Malsorën. Ishim 4 veta, unë, Malsorën, sheik, një sheik në Dubai. Ba, vazhdo më qërja, komë në... Ti ka rënë në audienca shumë. Ti ka rënë se unë të nga shumë. Kam bo një video për atë Malsorën. Po, i shoshin, i shoshin. Shëndanë. Malsoria, femen e vlo, kam për t'i shku ma shumë asoj, mu së mvin. Po t'a shi, direk t'u jem dakord, po. Sha ko ma shumë murra Malsori se murra eme, këta nuk i kupte. Shka, vlera e ty e ti tokira dhe që kanë qënë, si e lo është më shumë diskotek. Të më thënë edhe ato që kanë qënë që ku u fusnin nga 36.000, 38.000 kë lajfi, nuk kam kë. 38 kë, 38.000 kë. Në tja nështë të presë më në 38.000 është. 38 kë. Ose të 38.000, ose të 38.000. Unë e di vetëm persona që... 38.000 kë. Mos është të... Nese, ka rënë shumë. Edhe ato që i kanë qënë të fuqishëm fare, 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 ka në rënë.
nuk janë më se shkojnë, se u bajatë. Po pa si që ka qenë më parë, e ka janë bajatë, hap TikTok-un, del dikush aty, ta bofshaj, ta bofshaj, ta bofshaj, u lovet një rio, lovet. Për ne nuk kam dash kur me bërë live me njërën stje.